Oh, Schatz, gibst du ihm was mal Ruhe? Schatz, gibst du ihm was mal Ruhe? Schiebt die Ohren in die Hand. Ja, gibst du dir Ruhe zu sehen, ich darfst ihm zu uns, Pascha, spürst du ihn um das Schatz, ja, ja, Matze, das ist du beruhigen. Aber Sohn! Ja, was ist das? Soll ich verbedeuten? Ja, schau, es kommt eine Frau. Schau, es kommt eine Frau. Ich habe zu ihm zu uns. Ah, ja, was ist das? Ja, mir. Από τα κόμνα. Πού βε. Σε σπάκα που είσαι να δαίλε. Κούρια σε έθαμε τούες. Πράγια του δείτε. Α, για βνώ, βνώ. Βνώ σε σπάν. Έσταρσα μία. Α, μία ρωστάρ. Λιώσικα. Χάιτε, έσμε μου. Έτσι, έτσι. Ajë, në nga pëj taksi rohtit. O, veshëm pësë më luajti, e zëtë zëtë. Shit, a je prej heqë preces? O, mësë më falë ndurë, o mësues, a je naj pak preces. Po bësha shpirtin e nëngë në sushtorë, surrat në Havaj i gjuisha. Bile, këtë nëherë edhe fellë, shkom gju në shaj, po kanë lëmë pak syte, s'po guzej me hi, qaq fellë. Shit, a ti përgjizna. Hajt, hajt përgjizja. Alo, drejtar, pu, i kom kontrolu, kreti i kom kontrolu. I kom përfundunën, qysh? Jo, një kom bjull dësh, po faktikisht drejtar e për nesh është. Po? Ani, ja baj kater. Qysh? Jo, në qysh sëtë më jam bëllë 5. Drejtar. Po. Hej, veç më sarraj. Allah i letre gëm bajramit, hej. Se kom ditë që është djali tyne. Haj, ditë dhe mirë, drejtar, hej. E, zoti, pa të marrua më smet. Pej nishit vesqe. Kur kjo Kosovë sytë, s'ka me qelë. Korrupsion. Kujna i kësete? A me në shesin nuk të zonë, ha? Këshërëmsy, a ikë mo! Falë së pëtëni, ha? A din që shesin të ashti ku me të qumë botën tjetër, fak me da hi e kry. A din? Falë diska, falë. Ha, së ashtë në ti, kanëse i shpejt. Qabo! Po mi e kënë qësa shreka dhe vogël. Qëtësi, qa u bo? Ma ka mërë topin, unë kështë të lujtë, dhe që ma mërë topin. Që
Sta? Si sta mai mura de vogël. Se pego stacioni. Tu, tu, tu. Pamë. U ti ta gjili ta ho, zemër ta ho. Ja pera bota nuk. Hajdi, hajdi, hajdi një kaj një. Lek. Ta ho mëra zemër, s'po po dangeri e se Angelina Gjulie. Hajde. Ma, hajde të prejna që t'pu. Kua pula? Që ho po me pul? Paska ik pula, lek. Hajde qa hi ka me nëzon qatë pul, ta shumë paska ik. Hajde, dili të qani na pules, unë pëjdan që kërinë atë penzojnë. Cilin? Qatë të kusën, gjenë, qaj, dili qani na, e shpejt është. Hajde. Mavër, mavër, moj. Mësë më si nërgjë. Mësë vipi, moj. O, tri, kota, treka, treka, pasha familjen treka. Mësus, koncentrav, koncentrav. Shko është një duart në buhar, mësus. Ja, buqa, treka, treka, pasha mamin treka. Shto treka, që? Me hili e kapan. Treka. Treka, treka, treka. O, treka, treka. Ku? Ai. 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 A më sus, kanë zërë e sanë ligët, se më në besi... Fajl. A di një pytje. A përdo më fëllerata? Jo, së rëtës për dresa. Sa pytje? Që e sa pytje ki? Jena 4 persona qëtu. 4. Sa janë vizgjisa të komës? Vizgjisa të komës? Nëse i kanë komplet, se ka dikush se ka një gjerës heq, po nëse i kanë kitë komplet, atëherë janë 20. A kiti i kitë komplet? Po. Ja, na i kina. 20 janë me 4 veta, 20. E durës, sa? 20, komplet, 80 gjishta. Po vëqë përva, një urti për përgjitjesh. E sy sa janë? Tet. Sa bira thunës janë? Ha? Ha bërët. E, qëtë në kam një gjëgjës për ty. Hajde gjë. Sa gjilpon a i ka i vici? Kë pa bytje? E, qëpa, a moshku la femën? Se di njajt janë? Njën nuk janë njajt se moshku le ko në gjilpon ma shumë. Se ku? Ta ka mujtë, të ta gjithë. Ta ka, shile kujnë. Ta rasi. Shile kujnë. Shmure një reqë, së herë e jatë minjën kështu. Po që s'ke ka dhurë, që s'he rria më të reqë? Shmure të mështë. Po që s'ke më rria më reqë? Po i botë, që më botë i në bërë. Po i botë. Dhe më, a për t'i ka me? Ajo shtrigo, shtriga të reqë. Ej, veç pak, mo e bre gjushtu, ti si me pas dore pëj drunit. Gjushtu dore. A mirë. Bez... Gjyla. Kësh? Gjyla, se dore e l'mush me ke. Dore e l'mush me? Dore e l'mush me? Qfar ti, qfar gjyla unë e mëre? Moj, moj. Kupës... Direk. Bravo, bravo atlo. Jo mërë moj, mërë putote, se shesa ta ini. Pasha mami shesa. Ata një treti. Pasha mami shesa, së trajt. Vishë bak, më shirë. Ka dojle? Shesa. Kush? Shesa. A dore në jengri shesa? Maju më në botalë se gjyna. Më shirë. Monsieur. Amir. Ai fortuna. Dreltin. Lama. Jo, jo. Coche. Ja, azar se es moje. Moje. Na kombile. Azar me kom. O pasir ti kush më ndoqet. Moja, moja, mi se në me. Moja, moja, jo me lujtë se shfa. Ua, shë shë! Pasrati kush, valohë. Valohë, dikush e mu më dojë. Jo, bë, jësë mija në e këtë. Garantë po, sa gjëshë, së kësha fanë me dojë. Shë mësh me dojë? Jo me më zelë se vishë borë që pa lidhe. Jo, më shko borë që kërë fuj që kom borë që. Ani, pret, që po vejë dhëmë, pret. Qu, qu. Pajtë. Po, më falë gjyllë.
O që Emilio ka pru, bre! Hajde, burë, hajde! Mirë se keni ardhë, mirë se keni ardhë! Jena orë se gruja juate edhe kjo zorazia ne ka rreth minjen. Jo që? Morve. Zorazia? Zorazia, jo, fakirat mamin, kës. Tërt! Ka pasu, bre! Qka pasu, bre? Hëngë shmëll eftu, ka levesh i dreqit, ta pas kanë zanë lift i kryt. E, apo largohi pjo përri, a vibe që të shtikët. A përse që së kun puna që ishë me kalëzët ti, që ishë po të emnin? A ek. Po rajnë ashtë gjora gjashesh, po rajnë. Se mund kanë kaup, ma kanë kaup tëpin e dashtë më më thirë me thika. Po shmëre? Po se fëmija ju e ka një klikin mi amor tëpin. Qaj qëta shrekat e vogël, qyre qaj mini vogël. Pik, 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 pik. Ti veç pas zonë. Unë nuk e di këtë pun veç qysh i keni rrethmijen, kjo pun ko me shku rrehe me trejnë. Jo, hede. Po e që si të ko keme me atë mime, apo e ta pëngjeri rrypjene, po ti rrejshi për thë rrëp. O plak, apo dë pak, mu. A bre. Qa, qëta është kalëzaj? Shish, lemi ti mu këta, lemi. Mësus, mo, mësus. Mësus, kanë ojmë, sërë të ndonë, mësus, ka dole, dhjo shkem. E kini unë i mropa, mropa! O, fëtë jam goj! O, gëmash i vogën! Ta ka prit ftyrën! Uj, ta hatë, ljoj, ta hatë! A i rrëz? Uj, ime, shumë i mjerë. Jo, që haqë mësus, shumë mjerë e si Bruslia! Sa gjangra minga bre janë ta? Si Bruslia, si Bruslia, si në për firma! Dhe gjojnë mu balimon. A të nëshë qëmë? Mu ma qëtë nësit vogël. Ta hatë, ljoj, më ta hatë, a i rrëz? Ak, po. O, zëtë, kësha pas që të fëzikur, mja ka në tasë mja më nëllë, e me tja shtik ishti në guhe njënit e tjetë në vesh mja kërru të dyve. Vi shumë fakta per njeri, ja. Shumë këshu si hud. Ti adi mas pari qëfar gjendje të rëzikshme, pisull më njerëzit. Ej, ata po vino, borë gjinoj dhe nuk pe din me kënë kanë më bala pashu, ti ashtë qare ki i shiritin e zi, edhe po shkëm pisull më pa para lemrem. Ti dush me pas librezi njere, si mas regullave në tërkëmdare. Nuk guzën ashtu veç me më bufute dhe mire njerëzit, se nuk jenë forcat e barabarta. Lajle. A lajle pra? Po është një zatë qështu. Po një mi qështu është në tërkëmdaresht? A da po t'hinë shpëty në tërkëmdaresht, pa t'pare la e meru, po t'shkjeri në borë. Edhe ti tash me tonë me u kanëzu librezat, me aburu është e t'bije qëtu edhe qëtu. Me libreza fair play? Po, e unë e që lekë që s'kam për shamë në libres, që kam ju jepënë, veç mi jepë pasushë. Edhe pasushët mi ka do la fatë. Shkë më që shfur palidhe, këtë mëre andra palidhe, po le hemë më si jafët koti. Nga më vishë pa më spare, e që shënë që e ki gabim. Kër e ki atë forës, se kër kush ata nuk e kanë ditë njerëzit lo, ata e nërë njërë pasore dhe nuk e kanë ditë ashtë, më që ka kanë mu bada pa që. Kër më spare nuk ju ka tregu që është karatist, atë që këshëritin e zi, kjo është krim. Sinqerisht po thëm, kjo neve në apështoj, ama kjo nuk është forës e barabartë. Me pas njëre shiritin e zi, u dosh ma suari mi thonë, mirë dita e një lodhë, a pëtëni mi urej ma bët, ma fart, ma egrë, se ata mi tutë pak për me shku të shpia. Ata ashtë i qare s'po dojnë, kysë pi u kalëzën, ata s'pi për fillin regullat, ta një kuj fakirat. Ka tënë, në këtu, ka tënë. Ka tënë, po regullat, regullat, si në ka tënë, si gjithë konë, si në qytetë. Po ju bënë, nuk jam karatist, unë jam sus, një ku bile ku mjetë edhe dukot fizike. Po, s'ka shanza, faj që më ndërbej, nuk ka shanza. Në këtë zanotin jam autodidakt, për videos e këmsu, karatin. Shanza s'ka për videos, qëj të funa. Këtë jam po, këtë pun, o mërë me menë, këmë qyë film Bruce Lee's ka film, se cilin ka një mjerë që këmë këshyre. Edhe të ne e këmsu në këtë zanot, dhe tëtë këtë autodidakt jam. Avdama. Nuk ka shanza ti me mësu vëqë për videos edhe për filma Bruce Lee's. Fakta, ashtë i qare përre, mbalë që po thamë. Mas pari ti ke ushtru t'i kënë zezën, ose në ushtri ose t'i kënë qare s'hiti me i reqë ashtu njerëzit, fa, haqa, uq! Ati, mësja ka e njanën qarë zhiti, nuk jemi bateria. Po për lek, pa nuk është kullë për mundi që në rrëshirë. Lele, e kishe rritin e zi ashtë qarë, lej forit i mu. Jo, pas kës. E ki jetë. Ta kine rre. O, më bunar ku me shti. Këtë për me mytë? Ba, kina me rrej ju, havre ljo që kemë, pa qysh ka guzu me ju mus? Bravo, bravo, bravo! Po mjen një noti! Bravo, bravo! Lek, për karatin ka shumë stile,
Por nesë dhe të mësojmë, dy cilje shumë të rëndësishme. E povëra është, do të thëtë, kopja në gjyks, e kundërshtarit. Hajde, hajde. Me kopja? Po, ti mu më kopë mu në gjyks. Me se përder forcen? Jo, jo, në kjo është provlik. Ku me kopë në gjyks? Në gjyks, këtu. Okej. O, dore, dore, të dëshën shëse ma të të matinë. Ka dole. E, dore, më da një dhe u shfarë se animal dhe pak, ha? Shëboni ve? Sa të mund ka mundu me të mësunën qysh është mas mirë t'i karateja. A dy shëboni më shpejt? Sigurisht, fillimi është i fështirë pak për ty, po ka nga dalë, këto më i mësën ti, nuk i meni një zlimbje trupë të asë përgjën. Okej. Sulmi tjetër, hajde, sulmi në gjëks, dhe thëtë. Së në zemër? Po, këtu do të thotë, kjo është goditje shumë fatale për armikun. E, me shumë në rritë? Me boks? Me boks, po, hajde. Okej. E i gati? Gati. Po, këtë... Edhe i mëshon, do të thotë, e shkelman këtu. Edhe ja së regullan frimarin kundërshtarit. Kjo është goditje shumë fatale për se cilin kundërshtarit. Që shmanoni me dy potjeta të qapë, që shem... Si në filma, si në filma. Unë i pëvrej që ti... Po, shumë letë për i mësën këtu apëtën, e me sigurin se më vazhdim... Po, a gjëshesh, po një e dyko shesh, po më duke të këta kriminerat që kënë më herët. Rrujë dhe me mosë! Jo, a gjëshesh, më supo që si forë ka, unë e dalë, s'po shkara asë njëtë se ki. Unë e po du me dalë edhe pikë, edhe ma se pikë alëzaj qëto stila, unë po dalë. Që për dalë në apë? Asë njëtë se ki, unë e qëto. Unë e se qëresh, unë e dalë vetë kjo këtë punë. Që ta zhjyri, adhe me mu. Hajde se e di unë e mina më ngusa jo. Shko me kopje në gjyks. Hajde u kry. Hajde. Hajde janë gjesta dhe për... A më kutejmë janë zima poshtë. Hajde. Po, bunësh... U kry. He? Allah i vërë më shumë, ma mërë me aja tri këtë mirë, ma veç plume jo me lëmë për shqiptohë. A, se... Po, e shëti... E shëti e to... Me rëmarri këtë unë, ku ke bëtë është? Mirdita? Mirdita. A gjazes, a i mirë? Mirë. A po ljodhësh? Nervoz jëmë. A shkë pakësiri Azizit që këna po në televizor? A zali ju ka ljodhë. Gjërat olimpike. Azizit që shëni? A i mirë? A po ljodhësh familjen, a ki mirë? Mirë. Qërë zotit? A gjazes, më falë... Nuk jeni mësusi. A gjazes, a jo, për shkë e orën, më falë? Ko marë, shuk jemë, se ka orën njoni, këtu një pleshtë, karatistë, ka thonë këtu. E ka rrej këta katunarë, këta kushërit e mi. Më falë po, a gjazes këta, ma herë më ka njekë, më ka rrej, më ka ndoshë më marë topin, edhe shumë më ka friku, besam si sinqerisht për tëmë. Po, veç këta, s'ka ndesht me të rrej, po t'ka ndesht me tu, t'ish me t'jekë. E ta, ne e kina këtu një kështi mësusja, mësusja që ka i karate edhe, a e shumë i poshtër. Mësusja që shumë i forë. E qëta si Po, a ka mësit, a gjazes, a ka mësit mësë më bëndër pas të lutë, nëse ki dorem veç pak me pritë se ty nuk ka i e se ti i e dhe profesionist. Jo, ka dalë veç pak, nuk, a gjazes. Po, pa e bu shpinë, ma bu se borgë, s'ko me lonë, tjere. A gjazes, ti e vla i rezikshëm, ti e dhe kampion, a ka mësit pak të me pritë njëre? U kry. Se ti nuk uzem u rejtë që shdojnë. E kam një ide, a bënë më më pritë shpak? A je qëto? Dhe inso për nën? Bravo, bravo, bravo! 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 Shqitojnë. Fët, e thëmë, 4-10 me athuj. Jo, më shethe 4-10. E këmë dhe poshë, a me, njëmë. Po që më ngunë së të atëse më lëkët e me. A më shë më jafut në bëdhë. Hajde që të në shajtë, e para, e dyta, e para, e dyta. Hajde 3-2-ni, hajde 3-2-ni. Hajde 3-2-ni, bravo. U shreqë. Unë njërë, unë jam e kamerman që të fillë me që me ikëse. Kush me ikë? Me dhe kë ka, me ikë nuk ka, pa je budon. Qërë të qënë kila i ka bu veshle bre ti për tërë sa dhe i dhe t'lu edhe t'mirë dhe me që i hukot. Në zë zbëhë dhe bjën kojnë më që i. Mësus, kur t'ja nesë me rej bëks, mëse le mu t'u afru se t'a fut bëks, pa i kja ona, se kur valë zanë. Si ma medalija vë, laj ljo dhe t'atë. E me po më mruk njëherë? E po, me t'ru bëks, zë t'i lësht nësh. E, shaj. Ngom, hajde me të farën kryje, s'ki njerë, pa, dy copa dhe në qitë ndokë. Meno Kosovën, meno luftë, meno i krejtë. S'ki nevojt, i vetë i kampion. S'ki ajë si shta pesh njerë, s'a po këpëtan. Kujtëje abetaren edhe kujtëje shkrindarë të mlaj edhe gjepë qësi në këta se zëti ka me të një muaj.
Heroj kom dal. Ço. Edhe Kosovën, edhe të jasporin. Mos harro të skuqë bimën. Ku? Ta ha të ço si si. Ço. Moçë jeti njëri vetë rini vënë futja me parë. O po dëlmë të fëllirat, Aziz! Rrës aty! Poj për qaki! Kush po fitan? Po fitan, kush po fitan? Azizi po fitan! Qashtu! Qashtu, Aziz, ta vatë, gjurë, ta vatë! E pse ti e po kunder neve, atë që shesha i nëhot? Qarë, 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 du fërë balidhë qështë mësë më bëjë njëre, triori në bjata i ka të fitu me njëre, triori në bjata ka marë pjesë që e të fëllë! Kjo 500 me që i kanë, kjo kampioni botës dhe vajile, s'ka fëmi, si nxë dhe rësht nxë, edhe i kare i ka sport, edhe kjo sport do në fëndë fundi, dhëtë me dorë sportin. Yes, motherfucker! Bravo, atë të zizi, Lush. Po mi vonë, le qëtë ma qëtë karikë ma shpërdo. Aje, Lush. Aziz, që shene, a i një mirë? Të shpia i mirë? Mirë, vetë jam. Veta i mirë? Jam Lush. Qështë? Qështë? Aziz, a mëse ki e numrin e sinonit? Po ka shumë sinonat, si sinon? Sinon dhe Saliun, a një? A po, po e një. A po, a? Më ka borë që gjashtera. Gjashtera ti ka borë? A po ma e vlumin e sinon dhe Saliun? Një, më zëj. Më sfar palida, a gjazit. Skuzaj se da e ushtron ka pak. Në gëmë, po të më të fëllirat, ashtë që në gëmë. Kua të? Me t'lion. Në gëmë, vëqërë një ven. O se, se po vi, se po vi. A se s'pala të shpia. Hajde, fuck you. Vëqërë një ven, apë kumëton edhe fëtja. Bam, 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 bicoma paljode, a gjazit. Su sa ljode? Fuck. Ku me të për gjeqëta? Që, mi thash likit, mi thon Azizit që në ljodhë e në këtu mësusit. E ma Azizit që në bëjshë aty gjibi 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 gjibi. Ma Azizit veç pola, thash doshta me moni autograma, dhe sa një kongë. A ku e dhe rogë të gërë? A pris po jeti borre, ma Azizit? Me re kampionin në Olimpika, mo re i dhjof me re sportiste. Te moje, veç ashtu luaj. Tri shkuta njut go, tri shkuta njut go, qëta që ke ljua, po mere vesh. Mësus, mësus, balzën s'ken, balzën s'ken, balzën s'ken. Jo me balzu, mos balzën qëta s'cilu. Qëta s'cilu, qëta ke ljua dhe ke shpur. Hajte, go. Nacho, qërëm, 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 Gjurë. Ti që ke jam njërë? Besëm besëm përse, boli shpejt jam njërë. Po mëse njërë këti njërë, ti vishë rëni vendë, qëtë dhe vishë prejtë apërkatë. Do është të një shumë e shkenëm. Jo e shkenëm, putja apërkatë dhe paloje. Qu, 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 qu! Hajde! Luaj, luaj! Amizir! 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 Si shpenje, më në këmë? E kam su liki, e kam su liki. Kon më në kam su? Më su si ti ka po ashtu. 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 Çfarë? Çfarë? Si ti jam? Hajde, hajde, hajde. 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 Hajde, Gjën! Gjën a! Te ta gjyni? Oh my god! Gjën!